Deputetja Albena Reshitaj ka dhën sot dëshmin para trupit gjukuës në cilësine ish ministrës së mjedisit, në rastin një orë si procesi 53 milionshit, ku ish Ministri Infrastrukturës Pal Lekaj, këshiltari ti Eset Berisha, dhe ish sekretari përgjithshem në Bishatri, akuzohen për këqë të dëtyres zyrtare, kur kanë vendosur për ndarje të mjetëve për punimet në autostradën Arben Gjaferi. Reshita i thase votimi i saj me votën pro ndarje se mjetëve ka qenë në mirë besim.